E ndryshojmë. Hej njerëz! Ore si u griva unë mirë? Do ju tregoj blerjen e fundit që kam bërë. Bëni ua. Wow. Ashtu. Bleva këtë kalin e madh me përmasa sa një mut çobani, emrin ia kam vënë Ertogrul, shkurt i thërrasim Osman. Grio mame! Është një kal ndryshe nga të tjerët. E mora me rrota se s'doja që t'i lodheshin këmbët. Është kal inteligjent, di të flasi. Po s'besuat, mirë bëni. Fol që ti Osman. Ere fol! U, harrova unë, se ky nuk u flet të panjohurve. Edhe më tha i shitësi mua, mere se ke kalmatuf. Tani do iki ki motra, t'ja hip një çik Osmani timun.